320 maturantë të shkollave në Libohove Gjirokastër janë ushtruar sot provimit të parë të maturës shtetërore gjuhës së huaj. Të rinjtë e kanë vlerësuar tezën të nivelit mesatar, por ata shprehen se vështirësi më tepër kanë hasur tek eseja. Dash anglishtën në niveli B2. Ishte domethënë nuk ishte i vështirë, ishte në nivelin tamam që neve kemi bërë në shkollë, edhe pse ishte pandemia prap. E bërëm, domethënë edhe siguria ishte shumë e lartë. Po, në arriti. Vështirësinë më të madhe e ti ku hasën nga gjitha? Tek eseja. Tek eseja që duhet të krijonim ato fjalit më shumë, tek ajo. Ishte i thjeshtë, tani. Suksese të gjithëve. As i thjeshtë, as i vështirë, mendoj se ishte mjaftueshëm. Ti vështirësinë ku e hase nga gjitha ato? Tek eset në fund që na morën kohë asgjë tjetër. Ishte niveli B2, i thjeshtë, pa tjetër duhet të kisha mësuar. Dhe të dije pak, por që kaloj mirë. Pyetja më e vështirë për ty? Për mua, pjesa writing që duhet të fokusohesh pak më shumë, të isha më përqendruar dhe faqja mjaftueshëm edhe për ta rishikuar disa artistin edhe për të parë nëse kishte ndonjë gabim. Mendon se do të marrësh notën që ti ke marrë gjatë ditëve viteve? Pastaj se po. Provimi sot u administrua në 3 qendra. Ai i radhës është i gjuhës shqipe dhe letërsisë që do të zhvillohet më 11 qershor.